Komuna e Tetovës më në fund ka vendosur që të merë masat për ndoqen kancerogene të ajrit nga mos vendosja e filtrave nga e kombinatit Jugohrom. Në pres konferencen për media, kryetarja e komunës Teuta Arifi tha se gjendja aktuale e kryuar nga shtimi substancave ndoce në atmosferë është problem madhor për zgjidhjen e të cilit nevojitet angazhim serios nga të gjitha institucionet relevante, prandaj shfrytëzoi rastin të bëjë thirrje qeverisë së Republikës së Maqedonisë të rishqyrtoj vendimin e fundit për lejimin e vazhdimit të punës së fabrikës Jugohrom për 2 vitet e arshme pa respektimin e obligimeve ligjore, gjithsisht pa vendosjen e filtrave mbrojtës dhe pa përmbushjen e standardeve ekologjike, tha kryetarja e komunës së Tetovës Teuta Arifi. Ky dokument që pas miratimit do të jetë plan kornizë për veprim të komunës, dhe të tjerat parashëh miratimin e planit për përmirësimin e ajrit ambiental, miratimin e planit afatshkurt për mbrojtje të ajrit ambiental, informimin e vazhdueshëm të opinionit për gjendjen e ajrit ambiental, larjen e rrugëve të qytetit me aplikimin e kalcium, magneziumit dhe acetatit me qëllim të zvoglimit të prezencës së grimcave P10 dhe PM2.5, realizimin e sforcuar të mbikëqyrjes inspektuese nga ana e sektorit të mbikëqyrjes inspektuese të komunës së Tetovës, ngritjen e nivelit të pastrimit për rreth kantiereve të ndërtimit, kufizimin e kohës së shpërndarjes së mallit nga automjetet me leje për shpërndarje deri në orën 8 të mëngjesit, vendosjen e regjimit të komunikacionit për automjetet të rënda ngarkimi, destinimi i fundit i të cilit është qyteti i Tetovës, si dhe masa dhe aktivitete tjera të cilët në plan afatshkurt do të reduktojnë ndotjen e ajrit ambiental. Ajo ka sqaruar se në kuadër të këtyre masave do t'jene dhe themelimi i dy drejtorive të reja, ajo e parkingjeve dhe transportit publik, si dhe pastrimi i deponive ku edhe parashien që të angazhohen më shumë inspektor në këtë drejtim, të cilë do t'jene punëtor të administratës së stërngarkuar. Në rendin e ditës, do me thënë të kësaj mbledhjeje, do me thënë ne i kemi propozu këshillit të komunës edhe formimin e dy drejtorive publike, një dhe është drejtoria publike për transport publik, me qenë se qyteti nuk ka transport publik dhe nuk ka institucion që do të fillon të ndërton të këtë, dhe një kohësisht drejtorin publike për parkingje, duke pasur padasysh faktin që po ashtu mungon edhe një drejtorie këtil, që nënkupton se gjithsesi në mënyrë serioze mendojmë që në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, ulja e ndotjes nga komunikacioni do të ndihmon të shumë. Normalisht që ndërtimi i një stacion ngarkim shkarkimi modern për ne është një prioritet i madh, ne jemi në procedurë, do me thënë, të zgjidhjes, në radhë të partë të aspekteve pronësore juridike të disa vendeve për të vendosur, do me thënë, atë. Kemi dedikuar buxhet si komunet Tetovës që ne mendojmë që duhet të përforcohet me mjetë e shtesë që ne mendojmë të angazhojmë nga programet ndryshme ndërkombëtare, dhe ndërkohë që sa u përket, do me thënë, vendeve të banuara, vendbanimeve të banuara jashta qytetit, ashtu si që jeni ju në djeni, ndërmarja publike, do me thënë, ka një pjesë të vendbanimeve të cilat akoma nuk i mbulon. Kjo jo që është nga tani, po 20 vjet me radhë, do me thënë, ndërmarja publike ka një pjesë të vendeve që nuk i mbulon me veprimtarinë e vetë. Kryetarja e komunës së Tetovës po ashtu ka nënvizuar se do të kërkojnë mbështetje edhe nga ana e komunave të tjera për të përballur me ndotjen, ndërsa është përgatitur edhe një dokument i nënshkruar nga kryetarët e komunave.